Në studio jam me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Ervin Saljani, mirëse erdhe, kënaqësi që të kam studio. Mirëse u gjej, kënaqësi jemi dhe suksese. Faleminderit. Duket se përsëri e niset këtë vit me një parlament, jo me ty me flaksa e radhe, po me bilbila, me nuk e lat presidentin. Të fliste, çfarë strategji është kjo? Pra, edhe në këtë fillim viti, duhet thënë që mazhoranca pa mundsoj funksionimi normal të parlamentet. Pra, nuk ka në një ndryshim apo në indiferencë nga viti kaluar, nuk është se viti është fundi botës edhe nisë një botë re me fillimin e vitit, është funksionimi të njëjtit parlament me të njëjtat njerëz, me të njëjtat kushte ku kryeministri do që të imponoj vullnetin e tij dhe që vullneti i tij të prevalojë mbi kushtetutën, mbi ligjin, mbi rregullorët. Pra jo vetëm që nuk kemi pasur akta që të shkonin në drejtimin e funksionimit normal të parlamentit, por kemi pasur përkeqësimin e gjendjes duke ndryshuar në mënyrë të gjanshme mbas më shumë se 20 vitesh rregullore në kuvendet, një rregullore që garanton bashkëtesën e gjithë deputetëve, pavarësisht partive politike në atë sallë, dhe nga ana tjetër kemi dhe ndryshimin e ligjit për komisionet detimore, ku tentohet që me një ligj të thjeshtë timbi vendoset kushtetutës. Kështu që në këto kushte opozita ka bërë të njëjtin reagim duke pamundësuar punën e kuvendit të Republikës në mënyrë normale, dhe pa diskutim që ne do të jemi, po themi, në këtë mbrojtje të interesit publik për të treguar që ju do të jeni, po kush jeni ju se tani është zoti Basha. Javën e kaluar bërë një konferencë për shtypja mund kryetari Partisë Demokratike, janë ulur në tryezë për reformën zgjedhore, duket se tashmë palët urrehen politikisht, por në tryezë janë dhe reformën do ta bëjmë bashkë. Ju ku jeni? Sa ai është? Vetëm më lër disa sekonda që të mbaj të qeshurën për etikën e shikuesve tuaj, se është e vështirë ta përmbash, po pa diskutim që është lajm dhe ju e thoni si lajm që ka dalë një konferencë, pra është zgjuar nga gjumi letargjik dhe ka dhënë një konferencë për shtyp ku mesazhet kryesore, të paktën ato që u ndoqa për aq sa pas nëpër media, ishin që nga viti 2014 kanë vdekë 80.000 anëtarë të Partisë Demokratike dhe mesazhi tjetër ishte që fundi i vitit janë shkurtë. Pra këto ishin mesazhet kryesore që dha. Nga ana tjetër, në atë që ka të bëjë me seriozitetin e situatës apo me dëmin që po i bën interesit publik, është që po përdoret dhe sot tani më e kemi publikisht faktuar që pa mundësimin për 2 vite të funksionimit të reformës zgjedhore, ju desh një pazar tjetër, siç e tha sot me gojën e vet, për të bashkuar me Partinë Socialiste dhe për të kthyer komisionin nga bipartizan në vetëm me partizanët e Ramës. Pra sot komisioni është vetëm me partizanët e Edi Ramës, pra nuk është dy partiak, është një partiak. Ky ishte mesazhi që tha sot, konfirmoi atë që ne e themi prej kohësh që Lulzim Basha është në pazar me Edi Ramën. Prej 2 vitesh dhe për të shpjeguar nga ana ligjore për qytetarët, nuk ka asnjë nevojë që të ketë një dakordsi mes Ramës dhe Bashës për komisionin e reformës zgjedhore. Komisioni i reformës zgjedhore duhet dhe paguhet nga taksat e qytetarëve shqiptar për të mbledhur, për të funksionuar dhe për të adresuar shqetësimet ose beodirit. Spari këtu kemi një problematikë që nuk është në vullnetin e opozitës, që shumica e deputetëve të opozitës duan një përfaqësim tjetër të komisionit të reformës zgjedhore, ndërkohë që Edi Rama imponon që të jetë Lulzim Basha dhe partizanët e vet. Shumica mund të kërkojë, por kjo pakica që ka vulën dhe tagrin, jo vetëm që po ulet me Ramën, por ka mbështetje ndërkombëtare, se është një letër. Nuk ka asnjë mbështetje dhe po ju them tani pa shkuar aty, s'pari një nuk është këtu diskutimi, e heqim edhe problematikën që kemi ne me vulën. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka propozuar në kaluarën që kryetar të jetë një prej njerëzve që sot i shërben Ramës. Në të kaluarën e ka propozuar ky grup. Sot ky grup parlamentar po propozon një njerëz tjetër dhe po thotë që për shkak se nuk e ka bërë punën, se ka bërë punën 2 vite, të mban njërin punë nëse nuk punon. Ka 2 vite komisioni reformës zgjedhore që t'ja u them për të kuptuar qartësisht, është mbledh vetëm 2 herë. Në 2 herët që është mbledhur, ka kërkuar që të zgjatet mandati që të marrë ca para të tjera kohë. Pra cila është puna që ka bërë dhe ku është këtu diskutimi për çështjen e vulës? Po bën pazare me Ramën, thoni ju. Konkretisht po them vetë sot. E tha vetë sot. Po konkretisht vetëm për komisionin. Po jam them se kush është komisioni bipartizan. Pra dy partiak kthehet në një komision vetëm me partizanët e Ramës, sepse është i vetmi komision në parlamentin ngritur në këto momente që ka dy bashkëkryetar dhe një prej bashkëkryetarëve ka drejtën e vetos.
Edi Rama do të kaloj dhe do të bëjë ndryshimet në kodin zgjedhor, vetëm me votat e veta, pa adresuar çështjen themelore që është problem, që është vota e emigrantëve, dhe pa adresuar, pa diskutim çështjen e hapjes listave. Pra Edi Rama do që të bëjë një sistem zgjedhor, siç ka bërë dhe në të kaluarën, që të jetë jo në interes të publikut, jo në interes të partive politike, jo në interes të demokracisë, por në interes personal të Edi Ramës. Këtu jemi në rastin ku i shërben er pas era. Ky është rasti tjetër dhe ne prandaj një nga arsyet që ne po e bëjmë këtë betejë në parlament është edhe për të nxjerrë këtë situatë. Që do që të ketë një opozitë formale, ka shumë vende që e kanë, ka shumë vende në lindje që kanë një opozitë formale, Edi Rama pasi ka emëruar të gjitha institucionet pa përjashtim dhe kontrollon dhe i nështrojnë vullnetit të të gjitha, do të ketë edhe opozitën. Shikojeni pak edhe këtë. Kur ishte ky zotëria ose shifeni pak kur vjen, shifeni edhe këtë tjetrën. Vetëm kur vjen Rama vjen ky. Po dakord, në çdo rast. Dakord zoti Saljani, po final janë ndërkombëtarët dhe unë dua të mbetem te një letër e pasdites se janë socialistë Edi Ramës dhe demokratë Lulzim Bashës që ka disur punën për reformën zgjedhore, po lexoj lajmin e përgatitur në redaksi, përmes një letre që mban firmën e dy bashkëkryetarëve të Komisionit të Posaçëm të Reformës Zgjedhore, kërkojnë ndihmën e SBE-s për të asistuar me ekspert në punën e komisionit. Po ashtu në letrën e firmosur nga Damian Gjiknuri dhe Enke Leida Libea, i bëhet me dije se në dhjetor 2023-shit ka patur një takim të tyre me përfaqësues të SBE-s, ku është diskutuar për punën e komisionit dhe nevojën që pranti të vendoset ekspertiza audirit. Për këtë letër ka reaguar dhe prezenca e SBE-s në Tiranë, e cila është shprehur e gatshme për të ndihmuar. Pra, ndërkombëtarët mbështesin këtë komision. Ku jeni ju tani përballë tuajve dhe ndërkombëtarëve? Që të qartësojmë edhe për kronikën edhe për njerëzit, nëse ju duket ndërkombëtar Gjiknuri dhe prezenca ose tjetri, atëherë këta nuk janë ndërkombëtar. Këta mund të kenë ndonjë problem me ndërkombëtarët, por nuk ka të bëjë me çështjen e reformës zgjedhore. Janë probleme tjera që kanë. Unë jam duke ju thënë këtë, që pa diskutim kur ka një kërkesë zyrtare që shkon nga kuvendi, institucioni kuvendit Republikës së Shqipërisë do të ketë dhe shprehur për erë, nuk është e sotme OSBE-ja. Pa diskutim, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës e para, ambasada e Britanisë së Madhe, delegacioni i Bashkimit Evropian janë shprehur që duhet të kemi avancim dhe adresim të gjithë problematikave që kanë ngritur ose bëu dirin zjedhjet e kaluara. Pra nuk ka asnjë mbështetje këtu, ka një, po themi, disponibilitet të OSBE-s për ekspertët e vet dhe shumë mirë që ka. Po këtu nuk është se ka asnjë lajm që Rama dhe Basha janë bashkë, se ka gjithkohon që dihet. Pra nuk ka qytetar në Republik që nuk e di përveç Bashës vet që duket sikur është kamufluar si opozitar. Kishte një, por ndërkohë është mesazh tek ajo dalja javës kaluar një mesazh edhe për vetëm të themi gjë dhe kjo se ka shumë rëndësi. Ndërkohë që shkojnë shkresa, nuk është mbledh Komisioni i Reformës Zgjedhore. Apo jo. Pra minimalisht Komisioni i Reformës Zgjedhore që ka gjithë spektrin politik, përfshi edhe këta të dy që bëjnë njëri sigurisht është përfaqësuesi opozitës, tjetri me të drejtë është përfaqësuesi majorancës, po të dy janë të majorancës, nuk ka një mbledhje të këtij komisioni, nuk ka një plan pune që si do të ecë ky komision, ndërkohë që jemi pothuajse një vit nga data e zgjedhjeve dhe ju e dini ashtu siç e di dhe publiku që 6 muaj para datës së zgjedhjeve nuk mund të ketë ndryshime në kodin zgjedhor. Pra kjo është një pengmarrje që i bëhet Komisionit të Reformës Zgjedhore për të mos adresuar asnjë problematik, sepse shqetësimi kryesor i qeverisë është vota e emigrantëve, sepse ata nuk i kontrollojnë dot. E kuptoj, e kërkon edhe Celibashi këtë, por përpara se të kaloj tek opinioni. Edhe kjo koordinim është, pse kjo nuk ju duket koordinim. Jo. Reagon Celibashi paradite. Dalin pasdite këta dy partizanët e tjerë të Ramës dhe del ky tjetër e thotë që me mbështetjen e ndërkombëtarëve. Do një opinion nga ju. Thotë ky është se tek këtë ka gjë mirë. Del ky artisti dhe thotë pse që se është artist komplet. Thotë thotë po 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 ne mor aty sepse të bashkë janë përpandej thash. Këta artistë të dy tani kanë bërë këtë skem. Del Celibashi para dite, dalin këta të dy mbas dite, dhe këti duket Celibashi ndërkombëtar dhe thot me negocimin se është e madhe shumë, me negocimin se nuk ka turp edhe ta bëjë një gjë sikur është gjë e madhe. Me negocimin ndërkombëtar thot të Celibashit u arrit që këta të dy që kanë firmën e çuan. Po ku duhet këtu negocimi ndërkombëtar? Se e çojnë të dy këta. Po mbledhjen e komisionit, pse nuk e bëjnë? Po komision të reformës zgjedhore që flasim me publikun, pse nuk kemi? Po një diskutim real për problemet, pse nuk ka në komision ta zem se ekziston ky komision i këtyre? Prap, është gjitha një teatr i shpifur, banal po e po. Një koment për Bashën i cili tha po i shkojnë mbrapa Berishës ata që dikur e kanë përqeshur. Tani kjo është një element tjetër që besoj që edhe këtë unë kam thënë, po publiku e ka kuptuar.
Kjo është një shkelje syri tjetër e Lulzim Bashës ndaj Sali Berishës. Lulzim Basha nuk e bërë kur një betej reale me Sali Berishën. Edhe kur në tjerët kemi bërë betej nga nëndë shtatore. Dhe kjo sinjali që lëshoj atë ditë, ishte një shkelje syri për Berishën, një shkelje syri për Ramën. Nëse prish me njërin, pra kjo i ka shërbyer të dyve. Si shërbëtor, me sa duke dhe është i mirë, sepse të dy e kam përdorë në momentet caktuara. Nëse nuk i shkon me Ramën, po kërkon prapë në baj një dritare, po them, apo në gjys dera apur me Berishën, duke thënë që ti po bashkëpunon me ata që të kanë shapo, dhe unë, se ky në fakt nuk është se ka thënë ndonjë, këtu ka të drejtë. Po gjetët ndonjë gjë që të ketë thënë ky për të, po ky thotë që ai është më i miri, pra Lulzim Basha që ta qartësoj, thotë, Sali Berisha është më i miri, ka bërë liberalizimin e vizave, ka kontribut në NATO, ka bërë infrastrukturën, të gjitha që thonë demokratët, se Berisha është simbol tek demokratët. Por me qënë se ka bërë gjitha këto, thotë ky, unë nuk kam punë me të. Pra ky është qëndrimi këtij, që është paradoks që po ta thotë çdo politikan tjetër, mbahet përgjegjës qoftë para publikut, qoftë tek njerëzit, po këti nga që nuk i merren seriozisht, gjërat, shkojmë në këtë situatën që e barim si me të qeshur. Ka ardhur momenti që të krijohet një partiere, se Berishën e keni në arrest shtëpie. Partia Demokratike mund t'i kaloj zonjës Maltezi për arsye nga më të ndryshmet. Këtë PD-n zyrtare duket se po e merr Basha. Ka ardhur momenti të krijohet një forcë re politike që të maksimalizoj, apo do shkohet me Konfederatën? Unë mendoj që ka ardhur koha që opozita të bashkohet. Pa diskutim që edhe unë vetë jam i lodhur nga kjo gjendje që ne duhet të zgjidhim, elita e partisë duhet të zgjidhë deputetët, po imagjinoni votuesit demokratë, imagjinoni qytetarët. Ne duhet të gjejmë zgjidhje që të jemi të gjithë bashkë. Të gjithë diskutimet që kanë të bëjnë me të ardhmen, nuk janë diskutimet e sotme. Sot Shqipëria pret që të ketë një opozitë fort, që të mbajë përgjegjësi qeverinë, që të japë alternativë, që të diskutojë për te problemeve të veta. Dhe të mos bëhemi pengi kësaj, nuk shoh që Partia Demokratike do ta marrë dhe nuk e merr dot Lulzim Basha, por unë jam i mendimit dhe kam thënë muaj përpara që ne duhet të bëjmë një kuvend transformimi ku Partia Demokratike të transformohet qoftë në emër, qoftë në konceptim, qoftë në ribërjen e saj, për të pasur mundësinë të përfshirjes të gjithë elementëve me vlerë të Partisë Demokratike, po diskutim të hapjes Partisë Demokratike dhe të mosleniës në atrofizim për shkak të problemeve dhe goditjeve që jep regjimin në mënyrë të përsëritur. Pra duhet ta tejkalojmë këtë ngërsh që kemi për të arritur që qytetarëve shqiptarë të japim një tjetër dimension të bërit opozit. Dhe besoj që ka ardhur momenti dhe kam shpresë ende që do t'ja dalim. Do bëhen për 2025-ën këtu apo 2029? Pa diskutim, unë them që do të bëhet shumë për para 2025-ës. Pra flasim, jemi në janar dhe unë shpresoj që të mbyllet brenda këtij muaji formula për të cilën të bijem të gjithë dakord dhe se cili të ruaj aksionet dhe kapitalin e vetë, pa diskutim dhe ngjyrimet tona, sepse dihet që ne kemi diferenca në... Forcë e re, transformim demokratike... emri, qëfar? Jo, forcë e re, Partia Demokratike Shqipërisë. Pra, Partia Demokratike e Shqipërisë... Po e ka Lulzim Basha, e në ngjysh me Lulzim Bashën. Nuk e ka. E ka Sali Berisha dhe Lulzim Basha, e në ngjysh me njëri tjetin. Një gjë e tretë. Sot ka vetëm një vendimare të gjykatës fakte Tiranë, që njefë ku vëndin e rithemelimit. Edhe pa dëshirën time, nëse të done. Por kjo është fakt. Pra, sot gjyqësisht, nga ana e rrugës ligjora, Sali Berisha është kryetari asaj partije. Ka një gjyq në apel, ka dhe një gjyq tjetër që është i pezulluar, po pritet për shkak të padis që ka bërë Këshilli Kombëtar në lidhje me vendimarrjet e Bashës, kështu që duke qenë se kemi të gjithë këtë kontekst, unë them që duhet të transformohemi dhe të kalojmë me Partia Demokratike të ketë një logo tjetër. Nuk duhet të marrë shembuj të partive këtu, se po edhe këtu ka ndodhur që ka ndryshuar emrin, dhe nuk ka asnjë problem dhe nuk mbetemi më pengi këtij diskutimit që ku vula, ku gjyqi, kur do vi data këtu, sepse gjyqi në mendimin tim dhe gjyqet do të mbahen ashtu siç ne e themi, jo si slogan. Që këtu jemi në regjim. Fakti që jemi në regjim, do t'i lëvizë ish lëvizë këtë sot. Nxjerë Celi Bashin për atë dite, nxjerë këta dy mbas dite, nxjerë gjykatën ditën tjetër, sa herë që t'ketë dojë problem tjetër, do thrasin gjyqë. Pra, mendoni që kjo do t'i maksimalizoj gjithë potencialet e mbetura në PD dhe në opozitun. Ju falenderoj shumë, Zoti Salian, që ishit me mua në studio.